se prishë ndërtimin pa leje, edhe ka natyrisht reagime dhe shikoj se si janë përjetuar ato edhe në qytetin e Shkodrës, kemi Gon Gjekën që na tregon më shumë në këtë mëngjes. Atëherë mirëmëngjes Gon. Mirëmëngjes. Si ka qenë dita e djeshme? Flasim natyrisht për prishjet e ndërtimeve pa leje. Pra si shkoi dje? Ndodhem përsëri në pikërisht në Velipojë, ku në fakt ditën e sotme ende nuk ka rifilluar aksioni. I nisur dje me i koduar me titullin bregdeti ynë, që ka filluar në Velipojë, por dhe në jug të Shqipërisë. Në fakt që gjithë ditës e djeshme nuk është arritur të shëmben më tepër se dy objekte. Ka vazhduar aksioni me ritme shumë të nga dalta. Në listën për të prishur, si pas IKMT-s janë rrëth 15 objekte, të cilat do të prishen gjatë ditëve në vijim. Ndërkohë ka patur reagime të ndryshme, në fakt nuk pranojnë që të flasin për mediat pronarit e këtyre objekteve, por ato kanë gjetë mënyrën për ta shprehur një gjë të tillë dhe kanë thënë se nuk janë dakord me këtë veprim, aq më tepër që bëhet pikërisht në fillim të sezonit turistik, por ashtu ka patur akuza dhe përprishje selektive, sepse sipas tyre i gjithë bregdeti i Velipojës është ndërtime pa leje, por goditemi pikërisht ne, disa ka patur edhe akuza politike, por gjithsesi këta mbeten gjithnjë në vazhdim e akuzave. Por ashtu një aksion i tillë aq më tepër pikërisht në këtë moment është kundërshtuar dhe nga ana kryetare së bashkisë së Shkodrës. E theksojmë që asnjë strukturë lokale që varet nga Bashkia e Shkodrës nuk e është bashkangjitur këtij aksioni të ndërmarrë nga ana e inspektoriatit kombëtar për mbrojtjen e mjedisit të territorit, kështu që ajo ka theksuar që nuk është dakord me shembjen pikërisht në pasi kishte filluar zyrtarisht sezoni turistik në plazhin e Velipojës. Ato ndërtime mund të ishte bërë shembje atyre në një kohë tjetër, po jo pikërisht në këtë kohë. Pa ka patur rezistencë nga banorët, nga pronarët e objekteve të cilat janë prishur Gon? Çuditërisht, këtë herë nuk ka patur rezistencë, nuk ka patur asnjë kundërshtim gjatë gjithë aksionit, duke e krahasuar me një vit më parë kur janë prishur vetëm një vit më parë janë prishur struktura drase, beach bare që janë në rër, që do thot kostoja atyra ka qenë shumë më vogël se e objekteve që do prishin tani dhe gjatë vitit kaluar është dashur ndërhyrja e dhunshme policisë edhe me gaz lotësie dhe s'ka patur protestë sta grumbullime të gjithë banorëve, të bizneseve etj. Kësaj herë ka shkuar gjithçka në qetësi të paktën për sa i përket ditës së parë. Do të shohim në vijim gjatë aksionit nëse do ketë ndonjë kundërshtim apo rezistencë nga ana e pronarëve të objekteve të cilat do të preken nga kjo shembje e këtyre ditëve e cila është paralajmëruar tashmë edhe nga ana e kryeministrit. Me një pyetje të fundit Gon, të shpejt nga ajo çfarë ti ke vënë re, a është e mundur që këto godina të shemben dhe ambjente aty të rehabilitohet në mënyrë që tjetë turistik në ditët në vijim? Pikërisht kjo është dhe problemi kryesor, Blendi, sepse dhe një pyetje e tillë ja kam drejtuar zëvendës ministrit Lamellari gjatë ditës së djeshme dhe ai ka vënë përgjegjëse Bashkinë e Shkodrës që duhet ajo të merret me largimin e inerteve. Sepse pas shkatrimit të shëmbjes e ndërtimeve pa leje, aty mbetet vetëm një grumbull me inerte, betone dhe është duket sikur është një ndërtesë bombarduar pra gjendje lufte dhe është shumë e pakëndshme për këtë që shikon aq më tepër për turistët. Bashkia Shkodrës në fakt nuk ka një landfill për trajtimin e mbetjeve të ngurta apo të inerteve. Prandaj po ashtu edhe nuk ka qenë dakord për një prishje të tillë pasi sipas tyre është mund mos bashkëpunoj pa planifikuar nga ana. Dhe faji mbetet jetim si gjithmonë dhe është gjithmonë një panoramë e pakëndshme në bregdetin e Velipojës që duhet theksuar që është një bregdet i mrekullueshëm. Mirë, le të shpresojmë që kjo nuk ka përndodhur këtë vit, ato do të hiqen kohë. Është për të marrë, shpresoj që të marrin edhe kohë që kjo javë do të jetë një javë me shi, gjithsesi dhe pak e frekuentuar dhe nga turistët, kështu që ndoshta do të kenë kohë për ta kthyer në. Ja, na ndihmoj rashiu, kështu që. Faleminderit Gon Gjeka në Velipojë, zotrin për të cilën situatën që atje.